me pikat e tjera. Gjithsesi ne do takohemi pak edhe me autoritetet greke dhe do të komunikojmë për opinionin publik se çfarë mund bëhet për këtë çështje. Juve mund ajo që kërkoni zoti Mirë. Ajo që un kam marr si informacion nga ministri i Brendshëm, sapo u njoh me ngjarjen, është që autoritetet greke do të bëjnë komunikim publik për sa i përket sistemit. Alo. Por në këtë moment që flasim, nuk kemi arsye të besojmë që është një çështje e qëllimshme. Unë e kuptoj shumë mirë për gjithë ata që janë nisur për të kaluar sot kufirin, për të shkuar për kryer punën e tyre, apo për ata që jetojnë në Greqi me pasaport shqiptare. Po nga ana tjetër nuk më takon të bëj avokatin e askujt, po nga ana tjetër duhet të kuptojmë që ka edhe forca madhore, pra nëse ka një rënje të sistemit, siç konfirmojnë autoritetet greke, duhet të kuptojmë deri dhe duhet të tregojmë pak të duruar deri në momentin që sistemi të rregullohet. Zoti ministri mund të them diçka sapo kalojmë makinën e rregullimit. Dale pak dale. Sistemi është atë ka vënë. Sistemi pse punon në drejtim? Ai nuk ka si të kalojë gjithë patë. Jam burren, jam me leta treja, me letat prehershme, greke. Kjo është në orën 9, dje, nuk puno sistemi. Përse? Për këtë arsye. Për këtë në orën 9, dhe unë konflet në 8. Mund të flasim i minut. I minut. Në orën 9, dhe unë konflet në 8 tu. Nuk ka puno sistemi, kjo është në orën 9, dje. Unë jam me nashte, shtetë shqiptarë, kjo unë bërëm kola. Dhe, aji, polici greka ty, këtë gona, thote, i ka ty mi marë, po zoti Romën, e di Romën tote, mos prishje to, unë nuk jam përëktus. Të flasë një malon... Një minut, nuk jam përëktus, unë, që ka nëtë faty me politikën, në shemje i marës, nuk më vim punë fare. Unë jam nga Burrelli, nuk jam nga marë. Kaluni Mariotet, ne me rrim këtu. Ne rrim këtu, nuk më një të unë jam e vërshaport, unë ka 24 vjetë si punoj në Greqi. Jam me taksat pagume, me zdo gjo. Kjo pasaport, kjo pasaport. Sa? Nuk është pasaport shqiptare? Zotri, a mund të japim përgjigje që ju? Po, të mavesh për linjë të sa të një lëndë ato them, më lejon, ju lutem. Japim përgjigje. Urdhë, unë jam pasha pagus. Konsulli e kuptova. Është konsulli ynë në Miami. Ju lutem, me çfarë jeni të gjithë interesuar? Them edhe një lëndë dhe pastaj. Me radhë. Po them ta bëjmë radhë. Një lëndë të gjithë. Jo. Zotri, ç'a bëjmë politikën unë? Jep ata ja përgjigje. Si problem teknik, problem teknik pas pak politikë. Unë nuk është problem me garantë. Mo do them një laf, vetëm kemi që a kemi interes të dëgjojmë? Po, kemi interes. Kemi interes vetëm të flasim. A kemi interes gjithë kuptojmë që bëhet fjalë ka plane me njerëz që flasin. Pengohet hyrja. Një minutë. Po tani çfarë do të çaroni më? Shikoj mua, shikoj. Kaq doni të dëgjoni konsul. Kaq mbrëm çopun. A doni të dëgjoni konsul? Ka një shanë një rënje sistemi. Jo, nuk ka rënje. Po sa. Po sa trisë. E dhe juam se po hyrë për dalë një lojë sistemi. Sistemi është i njëjtë. Si po hyrë si për dalë. Në Qipëri, po jo, atë të manë. Zoti Bushati, jemi i trasën të direktë të reportivin. Ka një zhidhje kjo problematika me jo. Zotri, nuk po respektojnë, se dalin do me të nga Greqia. Nuk lehet prej kështimu me donë. Gjigjove, le tjesh ministre, me donë nësë prej kështimu. Apo më zbëk shu se, s'ke kuptur më shumë se mu. Zotri, nuk ka. Edhe i nga të ingjesë. Nga bishti fundit i kavallit. Shumë falinderit. Përse nuku informoj që mbrëm kjo problem? Pse nuku informoj që mbrëm, ovla? Që mbrëm gjithë kjo popull mos nesësh nga shpia. Një e dyta. E dyta është, përse nuk i lën shqiptar me dokumenta dhe me autobus të kalojnë andej? Me dokumenta dhe me autobus, ju lutem. Shive, autobus. Dhe këto lek, kush na i paguan neve që un kam iku me lek bosh nga shpia? Kush na i paguan që dhemi atje? Dhe pse nuk na informoni, zotri? Jemi shtet apo nuk jemi shtet? U kemi votuar apo s'u kemi votuar, zotri? Televizioni, pse se vatë në lajme? Që ju mbram në darkët, zotri, mos të njësët asë një.
Unë punoj për 20 euro, zonjë 12 euro në Greqi, dhe pagoj dokumenta 2.000 euro. 2.000 euro pagoj në vit, dhe po rri këtu. Po ta japim përgjigje që ta zgjidhim. Po, jepë përgjigje. Tani të lutem të vazhdoni. Me gjithë respektin. Po ta japim. Për sa i përket personave që kalojnë andej me dokumenta greke, kalojnë pasi verifikimin në gjendje civile greke nuk ka rënë si sistem, por vazhdon dhe punon. Pra gjithë shtetasin dokumenta greke kalojnë dhe është normale. Siç tha ministri më parë, sistemi Schengen i cili bën verifikimin e dokumentave që nuk i përkasin shtetit grek, ka rënë dhe ka problem. Është duke u punuar për këtë gjë. Dhe presim nga momenti në moment, mund të bëhet edhe për 5 minuta, mund të bëhet edhe për 2 orë dhe për një orë, është diçka që është totalisht teknike dhe nuk është në dorën tonë. Pra do të kemi një rezultat brenda disa momenteve të caktuara. Ata dashin lutem. Për sa i përket daljes, doja t'ju shpjegoj që verifikimi nga daljes nga Greqia për në Shqipëri ka tjetër procedurë, normalisht që e bëjnë me vonesë pasi nuk kanë sistemi dhe ka vonesa të caktuara për të dalë, por ajo mund të bëhet pasi verifikimet janë jo kaq koncize, kaq të rrepta sa që janë për hyrje në pjesën e shtetit të shteteve Schengen. Shpresoj mirë kuptimin tuaj dhe ta dini sistemi është gënjeshtër. Me marrë ministrin jemi jashtë. Nuk e prisë ministrin. Në orën 6 ka qenë. Që ka dalë më tepër. Ka dalë herë se po flasun. Në orën 6 ka qenë sistemi i hapur. Ka ikë autobusi kët mbrapsht. Mamë ai. Edhe kët un jam se ja. Po. Sistemi ishte i hapur. Ja ne. Sa të njëse po flet. Ne po flet po jam këtu. Në orën 5 jam këtu. Muaj ton keni hangër buk kallomoçe. Si? Po bra, apo mirë. Atë ju, po sistemi është na pritë, sistemi është na pala greve. Ta shkojnë në lutje e kam. Ta shkojnë në lutje e kam. Eple, leka në dorë. Mos bim në asë një loj servilizmi dhe kokullje për bërë Allah agresionit që kanë bërë me këtë popull tonë. Sepse, dignitetë. Këtonë, ka dalë me, jam rënë. Dhe unë zdu të bërë të lutje apokati rënë me greke. Sistemi punonë. Ne po shkojmë flasim për atë. Gjurduta nga jetë një dronë. Apo e lerni, apo e lerni. Vazhdojmë të diskutojmë pas të këtij numri. Na kthej mbrapa ato pozaj. Do të shati jemi live direkt me teleportin deri. Ju them, ka asnjë dhe ky problem. Falë bëj Muhamet Veliut, po duhet të shflasim njëra tjetër. Sa po e të lutem.